mungon nga Ilirjana që nuk bën dot për shkak të gjithë kësaj gjëje? Diktura është një debat që kemi vazhdimisht edhe ne kemi shumë pak krijimtari të Ilirianës pikture, ajo ka qenë piktore në fakt e ka nisur edhe nuk kemi edhe edhe për shkak të mundësive fizike për me pas një studio për me punu. Ka qenë një arsye, po që Ilirjana mendoj që do të mund ta kishte kaluar nëse do ta donte, po unë kam ngul më shumë se ajo që duhet të pikturoj. Edhe më mungon ajo ideja që edhe fëmijët për shkak nuk e kanë parë para pikturës duke punuar real para të lajos, nuk e kanë parë atë proces. Edhe mendoj që është një gjë e munguar në familjen tonë. Periudha që ajo ka nisur të prodhoj edhe të jetë aktive në jetën shoqërore nëpërmjet këtyre aktiviteteve të shoqatës për çështjet gjinore, për shkakun ka qenë një zbulimi i dimensionit tjetër të saj. Edhe që jam shumë krenar që ajo po ecën jashtëzakonisht mirë në këtë drejtim. Festivali i saj Fem Fest ishte shumë i suksesshëm, një projekt i muraleve në 16 qytete të Shqipërisë. Jeni një moment të lumtur të jetës sonë? Po, mund të them që po. Nuk mund të thuj gjithmonë që jam i lumtur gjithmonë ka diçka. Për shembull, viti që kaloi ka qenë një vit që shumë i suksesshëm profesionalisht. Po në jetën familjare patëm një humbje dhe që është nga ato humbjet që ndodhin një herë në jetë dhe normalisht që nuk është e kollajt. Unë humba babain vitin që kaloi dhe është një nga sigurisht një humbje kolosale. E ndjej shumë mungesën e tij. Po ti mësohesh me moshën të kuptosh që jeta ka ciklet e saj dhe asnjëherë nuk je i përgatitur për këtë lloj ngjarje. Gjithmonë e kam pasur në kokë diku sepse nënën e kam humbur shumë herë. Por ndodh edhe unë jam një njeri që shoh anën pozitive të gjërave në kuptimin që e di që ai diku atje më sheh, është i kënaqur me punën time. Më vjen keq që si më thon, spatëm edhe pak kohë, po domethënë këto nuk janë çështje që njeriu mund t'i zgjedhë dhe mund t'i vendosë.